Nëpërmjet filmit Skandal, ministri i Mirëqenies Sociale Verenis Blendi Klosi solli në vëmendje lëvizjet dhe përpjekjet e vështira që ka bërë komuniteti LGBT për t'u pranuar në shoqëri, ndërsa apeloi për të shpangur stigmat. Ministri paralajmëroi një strategji për integrimin e komunitetit. Kemi detyrim tashmë realizimin e asaj që kanë punuar shumë ekspert, kombëtar dhe ndërkombëtar, kanë veprime shumë interesante për komunitetin. Për strategjinë, ministri kërkoi nga grupet e interesit të japin rekomandimet e tyre për t'i përfshirë në këtë plan veprimi.